Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e Ora News Edison Vatnika, i cili në fakt është duke ndjekur zhvillimet në gjykatën e posaçme atje ku ish ministri i shëndetësisë është paraqitur mëngjesin e sotëm për të dhënë ndoshta edhe dëshminë e tij. Edison, të përshëndes. A ka mbërritur ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqiaj në SPAK dhe dua të të pyes nga cili është shoqëruar në ambientet e SPAK? Po, të përshëndes edhe unë, në fakt, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, vetëm para pak minutash, ka hyrë në ambientet e prokurorisë posaçme, i shoqëruar edhe nga avokati i tij Ermal Juzeiraj. Në fakt, sa i përket hetimeve për ish ministrin, janë njësër hetime që po ndiqen nga ana e prokurorisë posaçme, në fakt ka të bëjë me çekapin, serializimin, apo me hetimet e fundit sa i përket rolit e tij në hetimet e reja që po kryen prokuroria e posaçme, sa i përket edhe drejtorisë së fondeve të huaja që Beqaj ishte menaxher i tyre, për të cilën janë zbuluar një fakt, një sër abuzimesh dhe prerje të faturave fiktive, sa i përket këtyre mund të themi hetime që janë ndjekur edhe nga prokuroria e posaçme, nga prokuroria Elida Kaçkini. Sigurisht që Beqaj nuk ka vetëm sterilizimin dhe çekapin pjesë të hetimeve dhe si person që ka djeni për vepra penale, por së fundmi ka depozituar dhe kallëzimin e tij sa i përket disa raporteve të KLSH-s në kohën ku ai nuk ka qenë ministër i shëndetësisë. Në të tilla kushte duhet verifikuar në fakt të gjithë mund të themi atë se çfarë Beqaj do të dëshmoj para prokurisë së posaçme dhe në prezencë të avokatit të tij Ermal Juzeiraj. Sigurisht që në dalje nga prokuroria e posaçme do mundohemi të marrim një komunikim sa i përket të gjitha hetimeve që po ndiqen, po ashtu edhe sa i përket kontrolleve të kryera rreth 2 javë më parë ku Beqajt i kontrolluan banesën dhe gjetën disa materiale elektronike, telefona, laptopa, të cilët do t'i shërbejnë prokurorisë posaçme për të vijuar më pas hetimet dhe për të siguruar provat e reja që implikojnë Ilir Beqaj në afera për cilën ai edhe dyshohet se i ka konsumuar. Nga ana tjetër, rreth të premten kur ishte pikërisht për të paraqitur pranë Byrosë Kombëtare të Hetimit si masë e vendosur nga gjykata e shkallës së parë, i kërkoi prokurorisë laptopin për të cilën ka të gjitha materialet e sterilizimit, çka do ta ndihmonte atë për të vijuar më pas denoncimet për sa i përket kësaj afere. Në të tilla kushte ende në fakt nuk dihet arsyeja pse zoti Beqaj futet brenda ambientit të posaçmes pikërisht me avokatin e tij, por kryesisht personat të cilët janë futur bashkë me avokat në zyrat e prokurorisë posaçme janë thirrur pikërisht për të komunikuar edhe masat të tjera sigurie. Edison, ndërkohë dua të të pyes, le të bëjmë edhe një herë të ditur ndoshta edhe për publikun, si ka rjedhur i gjithë hetimin ndaj ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, dhe po ashtu ndoshta edhe nga prezenca e tij edhe herët e kaluara në SPAK, dua të të pyes, a pritet që ditën e sotme të zgjas shumë ky proces? Sigurisht që kallëzimi ndaj Ilir Beqajt ishte i pari, i cili u depozitua në prokurorinë e posaçme nga nisma thurje sa i përket edhe sterilizimit, pas disa gjetjeve të konkluduara nga kontrolli i lartë i shtetit, më pas nisma dërgoi një kallëzim penal në prokurorinë e posaçme, aty ku u deshën shumë vite për të marrë, mund të themi, një përfundim të këtyre hetimeve dhe për të vënë para përgjegjësisë personat që kanë konsumuar vepra penale. Në të tilla kushte, para përgjegjësisë është vendosur pikërisht Klodian Riepa, ish zëvendës ministri i shëndetësisë, Ilir Rapaj, përfituesi i koncensionit 100 milion dollarësh, dhe persona të tjerë të cilët janë me masa më të lehta sigurie, arrest në burg apo detyrim për t'u paraqitur. Në të tilla kushte, kur në fakt në vendimin e shkallës parë, pra në sancës paraprake, gjyqtari Erjon Bani sugjeroi
prokurorinë e posaçme të ketë një hetim më të thelluar dhe për ministrin, ish-ministrin në fakt asaj kohe zoti Ilir Beqe, sa i përket gjitha provave dhe fakteve të gjetura në dosje ku sipas edhe gjyqtarit ka pasur dhe ka indicie që edhe ai mund të ketë konsumuar vepra penale pas këtij sugjerimi në fakt, prokuroria e posaçme u vu në lëvizje duke vendosur me masë sigurie Ilir Beqe atë të detyrimit të paraqitjes dhe bllokimit të pasaportës, çka nënkupton që ai duhet të shëndroj pikërisht në vëndin ton të mosket asnjë dalje nga teritori Republikës së Shqipërisë dhe për t'ju përgjigjur hetimeve. Në fakt të vendim të shkallës së parë, Beqaj nuk e ka apeluar dhe pas këti, më themi, këti historie sterilizimi, kanë ardhur dhe hetimet e tjera, që kanë të bëjnë pikërisht edhe me hetimet për check-upin, apo me hetimet pikërisht kur zoti Beqaj ka qenë menager i fondeve të huaja në projektin Saspak. Në të tilla kushte, referuar këtij projekti të fundit, është regjistruar një procedim penal në emër të Ermal Kurture, bashkëpunëtorit më të ngushtë të Ilir Beqaj, dhe pikërisht në bazë të këtij procedimi penal ka filluar dhe hetime duke kontrolluar banesën e këtij fundit, por Ilir Beqaj si dhe bashkëpunëtorve të tij më të ngushtë sa i përket mund të themi provave që mund të gjejnë në lidhje me hetimin e prokurorisë së posaçme që ka nisur pikërisht rreth 2 muaj më parë. E kuptoj, ndërkohë çfarë tjetër pritet në gjykatën e posaçme ditën e sotme, Edison? Sigurisht tashmë përderisa zoti Beqaj ndodhet pikërisht në ambientet e posaçme, së duke që është një temë me interes, kjo edhe për shkak të hetimeve të fundit të regjistruara pikërisht në prokurinë e posaçme, nga ana tjetër, paktën ditën e sotme nuk është se ka mund të themi çështje gjyqësore me rëndësi të veçantë, por prokuroria e posaçme ka ka krijuar bindje dhe sigurisht na ka surprizuar me fletire që është bërë pikërisht personave politikan, biznesmen apo personave fushave të tjerë, të cilët thirrën në SPAK për dëshmuar sa i përket veprave penale. E kuptoj, Edison, faleminderit.